korba kif ġi xent minn zeċċejla bessa nizzotet. Zdiċa bonu ċeċe. E fan indraj persone n gazzama. Xum xum fan di tong fa zzamun. Te fan indraj një milion hera. Kjo është e vërtejta. Kjo është e vërtejta minn zi e morën. Zdiċa home për nuk. O, jëm ploks, po shumir, koja në unë. Të fandërin nga zama. E, në rojë, këtu është jetë. Ta është po shkë ka tonë, shpi, në koja në unë. Pe i ka mosi, gjithë në vjetë shka kujtë i pëse. Ju falenderoj për këtë të mira. Ju rejni dhe të lumë tërkallu fësë mirë.